përshëndetje, miq të mi të dashur të emisionit të pasdites, dita me ne. Po takohemi edhe sot në kuadër të emisionit tonë, duke shpresuar që edhe sot do t'ju kem afër për diskutuar tema të ndryshme. Një falënderim i veçantë shkon për butikun Ajla që ndodhet prapa teatrit, që sot është përkujdesur për veshjen time. Edhe një falënderim i veçantë shkon për gjithë juve që jeni gjithmonë me neve. Sot kemi zgjedhur të flasim për një temë që ka të bëjë për përdorimin e shqipës standarde në shkolla. Në fakt ne dimë që si në të shkruar, ashtu dhe në të folur, bëjmë shumë gabime. Por, kur bëhet gabime në për institucione shumë të rëndësishme, atëherë gabimi bëhet edhe më serios. Për biseduar atë kësaj teme, unë ftoj në studio profesorin e gjuhës Shqipe, Qëndre Morina. Përshëndetje, mirë se ke ardhur. A jeni rahat? Mirë, faleminderit. Faleminderit që sot kjo ardh, të paktën edhe na me marr këshilla se si bëhet përdorimi i gjuhës shqipe standarde, fakt shqipe standarde, sidomos në shkolla. Ju jeni edhe profesor i gjuhës shqipe, hasni çdo ditë në këto probleme, por shpresoj që shumë shpejt ndoshta edhe ti minimizojnë këto probleme. Faleminderit në ty për respektin, kujdesin dhe dashamirësinë ndaj gjuhës shqipe standarde. Edhe si është këtë problem në ditën e sotit, sidomos kur bëhet fjalë për një institucion kaq të rëndësishëm, më njëherë pas institucionit kryesor i cili është familja, vjen më njëherë shkolla. Po, ajo që duhet të bëjmë së pari është të qartësojmë se çfarë gjuha standarde dhe çfarë gjuha shqipe, sepse fillimisht konkretisht fakto gjëra ngatrohen shumë shpesh madje edhe nga institucionet dhe njerëzit më eminent me një shkollim të lartë arsimimi. Ajo që duhet dim është që shqipja standarde është vetëm një variant i gjuhës e cila përdoret në domenet e caktuara, në këtë rast në institucione, shkolla, medje e të tjera, ndërsa gjuha standarde nuk është tërësisht gjuha, pra është vetëm një formë e shprehjes e gjuhës e cila përdoret në këto domene publike në cilat është caktuar në vitin 1972 në Kongresin e Drejtshkrimit. Ndërsa sa i përket gjendjes se si është gjuha standarde në shkolla, respektivisht në shkollat fillore dhe të mesme, por jo dhe por edhe në ato në universitete, mund të themi që në bazë të analizave dhe studimeve që janë bërë, mund të përfundojmë që gjendja nuk është e mirë për disa faktorë. Do me thonë, nuk i kemi vetëm një faktor, por janë disa faktorë. Po, faktorët konkretisht mund t'i përmbledhim në disa shtylla, e para është përndarja dialektore, do të thotë nxënësit tanë të shkollave fillore dhe shkollave të mesme vijnë nga prindrit të tyre dhe janë gjegfalës dhe pashmangshëm nuk mund të ikin përndarjes dialektore dhe e kanë të vështirë që të flasin një formë në shtëpi dhe një formë tjetër atë të standardit në shkollë. Pra, profesor, para se të vazhdojmë shtylla tjera, do të thotë që ata që kanë dialektin e gjegrishtës kanë më shumë probleme me gjuhën standarde, po, me shqipen standarde. Po, kanë më shumë probleme, por kjo nuk do të thotë që ne nuk do duhet të mësojmë ata nxënës dhe nuk do të thotë që ata nuk mund ta përvetësojnë këta. Por problemi si tillë ekziston fillimisht tek ta gjegfalës, por me një punë të mirë të mësuesit mund të bëjë që nxënësit të dalloj këto dy domene, atë në shtëpi dhe anë atë në shkollë. Edhe si ti nivelizojmë pak këto dy domene dhe ti jemi njëjtë, si në shkollë si në shtëpi. Por kur thash fillim se gjuha standarde nuk është tërësisht gjuha, e lidha me këtë që nxënësit jashtë shkollës janë të lirë dhe të komunikojmë në format të tyre të përditshme si në shtëpi me prindërit, si në rrugëve me shokë të tyre, apo kështu me radhë, më thotë gjuha nuk e kushtëzën në zënësin respektivisht në këtë rast, por as njerëzit me arsimim të lartë në rastin tjetër, ajo që është rëndësishme është që ne në zënësit duhet të lëmë, që të flasim gjuhën shqipe, pas taj gjuha shqipe ka dy domene, domenin dialektor dhe domenin standard. Nështë agërshëtimi i këtyre duhet të bëhet për mes mësuesve që të mësojnë shqipen standarde ta përdorin në të shkuar dhe në të folur në shkollë. Po, kurse gjatë procesit mësimor, si duhet të ndihmojnë profesorët e gjuhës shqipe, mësimdhënësit në përgjithësi gjuhës shqipe, që kjo e folur pra shqipe standarde të jetë sa më e pranishme tek nxënësit. Ka ndonjë metodë praktike për këtë gjë? Një nga faktorët që nxënësit të jenë të mirë në përvetësimin e shqipe standarde në të folur dhe në të shkuar është profesionalizmi i mësuesit. Gjë që tek ne është parë si mungesë e theksueshme. Pra, nuk është shumë e vështirë nëse mësuesi është profesional dhe mund ta dallojë qartë se kur nxënësi duhet
të flet në dialekt dhe kur duhet të flet në gjuhën standarde. Pra metoda dhe teknika këto të bëllshme, vetëmja mënyrë dhe vetëmja gjë që duhet dimë është profesionalizmi mësuesit, që të arrijë, që të dallojë nxënës si kur e përdor një formë dialektore dhe kur e përdor një formë standarde, të mos e qortoj, të mos ja tërheq vërejtjen sepse nuk është gabim të përdoret të formë dialektore, por të mundohet që ta kuptoj dhe ta shtyj, ti të regoj që kjo form është për domenin të cilin jemi ne, domeni publik shkolla. Po, kurse kur jemi të drejtë shkrimin për gjithësi edhe shkrimet të ndryshme, ka ende besoj hartime që bëhen në shkollë, në klasë, në orët e mësimit edhe çka vreni në këto pjesë? Jemi mirë, jemi jo shumë mirë? Po, unë personalisht kur i bëj eset me nxënësit e mi, fokusohem në dy gjëra, në dy shtylla kryesore, në atë se çfarë thonë nxënësit, në profesionalizmin e tyre, në krijimet e tyre artistike, se sa janë kreativ, dhe në shtjellimin e temave kur shtjellojnë tema se sa gabime drejshkrimore bëjnë. Ndërsa edhe gabime drejshkrimore veçmas kanë probleme të theksuara dhe nuk është po të njëjtën peshë nuk e kanë asnjë gabim drejshkrimor. Ajo që unë sugjeroj nxënësve të mi që të mos bëjnë gabime drejshkrimore është leximi i librave. Dhe padyshim çdo muaj janë të detyruar që ti lexojnë, ti komentojnë, ti argumentojnë dhe ti interpretojnë të shokët e tyre nga dy libra në muaj, mënyrë që përmes kësaj, përmes leximit ata nëse nuk do të arrijnë, nuk do dinë që ti shkruajnë format e sakta dhe tregojnë për format e sakta të drejshkrimit, të paktën ata do të dinë se si shkruhet forma, sepse në studimet universitare profesorët tana kanë mësuar që gjuhëtarët përveç se duhet dinë të shkruajnë fjalët, duhet dinë të tregojnë edhe pse i kanë shkruar. Ndërsa këtë nxënësve nuk u kërkojmë që të argumentojnë sepse e kanë shkruar, por të paktën të mos kenë gabime të pashmangshme drejtshkrimore. Gjatë kohës kur ne kemi përfunduar në fakt mësimet të mos shkollën fillore, ne kemi pas lektyra të ndryshme edhe që shumë nxënës i kanë kish përdor këtë pjesë dhe i kanë marrë të gatshëm nga shoku ose shoqja e klasës. Si funksionon sot? Janë ndoshta nga dy libra brenda muajit janë librat e njëjtë që i bën shkolla apo janë libra që i zgjedhin nxënësit? Ajo që unë sugjeroj nxënësve të paktën, gjithnjë po flas për provojën time, është që një libër ja dha si obligativ në bazë literaturës që kemi të hartuar nga Ministria e Shkencës dhe Arsimit dhe Teknologjisë, ndërsa librin tjetër e kanë si libër të lirë, mënyrë që ta gjejnë librin të cilin ju pëlqen, atyre ta lexojnë dhe që janë në gjendje të arrijnë ta komentojnë dhe ta interpretojnë të shokët e tyre. Ndërsa sa i përket asaj se marrin të gatshme, unë ato nuk i lejoj dhe ato i vrej ato për aty dhe ata e dinë që nuk mundet kjo, sepse qëllimi im nuk është që unë ti angazhoj ata që të mos i le të shëtisin, por vetëm të lexojnë. Por qëllimi është që përmes leximit ata të jenë të gatshëm për sfidat e ardhshme. Edhe sa i përket zhvillimit të oratorisë, në fakt, domethënë se marrin pjesë nëpër gara të ndryshme, po edhe nëpër paraqitje të ndryshme mediatike. Si shndron kjo pjesë me nxënësit, sidomos nxënësit e shkollës mesme, të cilët në fakt duhet bëjnë një hap tjetër për të shkuar në universitet? Po, unë jashtë anës mediatike unë i vrej në klasë aty për aty nxënësit që lexojnë kanë një fjalor shumë të pasur, një fjalor shumë më të figurshëm, ka shi atyre të tjereve të që janë më dëmbelë. Më pasiv, sepse nxënës të dëmbelët nuk ka, por rëndësishme është që ne ata nxënës që janë pasiv të aktivizojmë, që të lezojmë. Dhe të që njërë që ata të përmes leximit edhe të pasurojnë mendin e tyre dhe të eliminojnë gabime drejshkrimore. Kjo nuk do të thotë që dhe libra që i lezojnë nuk kanë gabime drejshkrimore, pashmangë shumë që kanë, por që në bashkëbisedim me mësuesin pastaj mund t'i diskutojnë dhe t'i eliminojnë. Prapë se prapë vijmë te profesionalizmi i mësuesit dhe kjo gjë lidhet pak a shumë edhe me rezultatet e PISA-s që i kemi pasur në 2015-ën, kur nxënësit tanë kanë dalë që nuk dinë të lexojnë, në fakt nuk kanë qenë ashtu, por nuk kanë ditë të lexojnë logjikshëm, të tregojnë atë që po lexojnë, ta komentojnë dhe ta interpretojnë. Ata marrin thelbin gjithasaj çfarë është lexuar edhe ta kthejnë në atë mënyrën që secili në fakt e ka një botkuptim edhe kupton pak më ndryshe një tekst. Dhe të mendoj kritikisht për një çështje të caktuar. Po, profesor, ndalemi të pak të pandemia me që ka ndikuar në gjitha sferat e jetës. Në fakt, ata që janë dëmtuar më shumë të janë edhe fëmijët, sidomos ata që janë në shkolla, sepse tash e dy vite, procesi mësimit nuk është i rregullt. Sa ka ndikuar kjo në përgjithësi edhe në të shkruar edhe në të folur tek fëmijët, kur
jemi me metodën online, pak tashmë nuk jemi shumë me metodën online, por kur kemi qenë, na ka bërë edhe ma pasiv, të gjithve njëve. Po, ne të pak të njemi tashmë me fatë që kemi filluar fizikisht mësimin në shkolla dhe do të duhet që të zemë sa më shumë njësim si mure që t'i përgadisim zënësit, ajo që kemi parë pas këthimit në shkolla njërë fizike ka qenë një pasivitet total i nëzënëzve në njërë që janë shkutur totalisht nga libra, sepse mësimi online për gjithë atyre të mirave të vogla që i ka është konsideruar si dështim, sepse asë njëherë nuk mund të zëvënsoj mësimin fizik, si nuk mund të zëvënsoj libri digital librin fizik, po ashtu është edhe mësimi online ka shi ati fizik, dërsa se përket anës pandemisë, ne po shpresojmë dhe po mendojmë që t'i zemë nëzënësit të t'i këthejmë në binarët e cilët kanë betur, dhe përse do t'jetë pak e fështirë, sepse po kalon një periull 2 vjeqare ku ata janë shkëputur, por me një përkushtim të madhë besej që do t'i zemë një sitë, si mërë do t'i zemë temat e cilat eventualisht kanë mundur që t'i ikin. Po, kanë kaluar vetëm një muaj nga procesi fillimin pësimit në shkolla fizikisht, si të duk rikëthimi ty edhe kërshin zënësëve në fakti kështë e bërë pak më pasiv, ishin ma orator, këshin prirje për shkrime, ose në fakt jenë motivu për me zbulu edhe historitë ndryshme me i qitë në letër në fakt. Pa tjetër, motivet e tyre ishin të ndryshme, duke përfshirë entuziasmin e madhë për të këthyre në shkollë njërë fizike, sepse u mungonin shokët, u mungonin ambientet e shkollës njërë, sepse asni herë nuk realizohet mësimi diku tjetër qoftë online, si kurse që është realizohet në klasë. Dhe kryimet e tyre qoftë kashi mësuesit, diskutimet me mësuesit, kritikat e vogla u mungonin pa tjetër dhe mendej që do t'i bëjnë që ata të ndihen më mirë dhe t'jenë më të fort kashi sfidave që i presin, sidomos maturantët tanë të cilët në qëshorë presin që t'kenë rezultatet të mira dhe rezultatet të t'vinë pashmangë shumë në bazë të punës shtatorë qëshorë. Të përdurimi i Shqipë standarde hynë shumë edhe krimtaria letërare, si të mos kur jenë në hapat filestar të kësaj pjesë, gjithmonë jenë disa adoleshentë që kam përirje për të shkruar. Sa i kere vrejtur ju në shkullën ku ju punani këta krimtar, në fakt të rritë të cilët kanë synim që të bëhen në tarmë ndoshta shkrimtar? Po, ajo që kam bërë në qysh në start të këti viti shkullor ka qenë dalimi ose evidentimi i nëzënzve talent në fushat të ndryshme të letërsis dhe gramatikës. E para ka qenë klubi, nëse mund të quaj kështu, klubi i ortografis apo i drejtëshkrimi, sa nëzënz janë të gatshëm që gabimet drejtëshkrimurë t'i gjejnë e tekst dhe t'i argumentojnë ato gabime. Një klubi dytë ka mundur tjetë i recitimit, se ka nëzënz të cilët janë të talentuar që të recitojnë poezit të ndryshme. Si klubi të rejtë ka mund të tjetë dhe do tjetë klubi i esejës, sepse nëzënësit priren, ka nëzënës shumë të mirë që kanë prirje të madhe për të shkruar esejë dhe pashmangë shumë të gjitha këto tri klube do gëshëtohen me ndihme në mësuesit dhe do sukseset nuk do të mungojnë as pak. Êshtë numëri i knatëshëm i këtyre nëzënësve? Po, është relativisht i knatëshëm dhe unë jam shumë i knatëshëm me dashuri në nëzënësve ndaj gjuhës shqipe, respektivisht ndaj gramatike, sepse gramatika konsiderohet paka shumë si një lloj matematike dhe zakonisht nëzënësit tanë përfshirë dhe fillore dhe të mesme nuk është që ju ka përqyë shumë gjuhës shqipe. Ju ikën shumë të fakt i gramatike, së shumë problematike, po si ta bëjmë, do shta një këshilë nga ju si profesore dhe mësimdhënësit në përgjithsi, si ta bëjmë që gramatika tjetë më atraktive për nëzënësit. Na vynë forma praktike, na vynë diçka tjetër që duhet nëzënësit ta përvecojnë gramatikën e të mos kemë probleme në shkreme dhe në të folur. Po, kur ishën e fillore, kisha të lashër shumë me lëndën e matematikës dhe njën nga profesorët, njën nga mësuesit e mi, me thoshtë që gramatikën duhet ta përcjellim hapas hapi, një që ta kuptojmë, dhe paka shumë atë këshilë, unë sot një sugjeraj dhe nëzve të mi, të mos e nënglizhojmë gramatikën dhe ta përcjellim hapas hapi, gabim për gabimi, jo dhe mos dëshmërisht i dim gjithë, sepse dhe shqipja standarde ka probleme, ka të lashe, nuk sqarohet mirë, nuk është e shpjeguash një mirë raste, por ta përcjellim hapasopi dhe përmes leximit ti eliminojmë gabimet drejtshkrimore, bashkëbisedojmë me mësuesit dhe ti komentojmë, ti argumentojmë dhe ti jemi në gjendje që shokëve tonë ti interpretojmë ato gabime që i hasim. Edhe ta ndihmojmë njëri tjetrin, fakt.
Një mësim dhënës strikt, në fakt, është diçka që të tërhek më shumë për të mësuar apo të demotivon? Strikt, kur themi, ka dy variante. Strikt, kur... Apo i sqarojmë të dyja, sepse shumë shpesh keq kuptohen. Kur qëndron i nervozuar, nëse mund themi kështu ose serioz, dhe strikt në lëndën që jep. Në ato që kërkohet, unë e preferoj këtë të dytën. Nuk jam strikt në raport me nxënësit në bazë të pamjes, në një që duken shumë serios, por i vrasht, por kërkoj detyrat që i kanë, kërkoj që ata ti bëjnë me përpikri dhe të mos bëjnë lëshime. Do të thonë, unë nuk i lejë lëshime të tyre, sepse kur u jap detyrat, u jap edhe sqarimet të tyre dhe nuk rekomandohet që nxënësin në këtë rast ta falim, nëse mund ta quajmë kështu, për gabimet e vogla që i bën, sepse nxënësit duhet të mësohen edhe me gabimet dhe unë çdo ditë nuk i lë asnjë ditë vetme pa angazhime për gjuhën shqipe, pa detyra, madje nxënësit aty këtu ankohen që po na jap shumë detyra, mirë, po unë nuk dëshiroj që nxënësit kur të shkojnë në shtëpi thonë që nga lënda gjuhës shqipe sa jemi të lirë dhe nuk jemi asgjë për. Në fakt kur jemi te detyrat e shtëpisë, kina është duke shqyrtuar mundësinë që fëmijëve të mos ju jap detyra në shtëpi, por të përfundojnë gjithçka në shkollë. Si ju duket kjo në fakt, nëse veç vjen edhe futet si sistem në vendin tonë, është më e mirë apo është më e dëmshme për nxënësin? Si e shihni ju nga perspektiva ju? Po besoj se në sistemin arsimor të Kosovës nuk është gjë e mirë, për shkak se nxënësit jo domosdoshmërisht mund ta vjelin të gjithë lëndën brenda 40 minutave. Dhe prandaj jepen detyrat e shtëpisë për mënyrë që ata të reflektojnë edhe në shtëpi. Ata që kanë mësuar me mësuesin, ta reflektojnë edhe në shtëpi përmes detyrave dhe gjërat e paqarta të vinë në orën tjetër dhe të diskutojnë bashkë me mësuesin. Dhe një 40 minutësh bashkë me mësuesin nuk besoj që është tërësisht e kompletuar ora. Sidomos për një klasë që është e stërmbushur, në fakt siç janë edhe klasat tona. Saktë, dhe sidomos për një lëndë e cila, siç është lënda gjuhës shqipe, e cila ka temë pas teme dhe ka sasi të bollshme për diskutime, dhe po mendoj që detyrat e shtëpisë janë të domosdoshme, sidomos në arsimin e Kosovës. Tek nxënësit që ju jeni në përditshmërim me ta, ka interesim më shumë për letërsinë botërore apo letërsinë shqiptare? Nxënësit tonë priren që të lexojnë letërsi botërore dhe i ikin letërsisë shqipe, madje shumë pak ka që lexojnë letërsi shqipe dhe nuk është që i njohin autorët përveç autorët e vjetër që i kemi si Fajkonica, Gjergjfishta të tjerë, ndërsa autorët e ri, sepse ne kemi edhe një letërsi shumë të re, në fakt brezi të ri që është shumë e mirë me shkrimtarë si Gzemaliu, Agrëngoshi, Adelu Luri të tjerë që janë në krijimet e tyre ndëshmuar tash sa kohë, por që nxënësit tanë nuk është që i kërkojnë krijimet e tyre dhe ajo që bëjon është një farëlej kombinimi mes të gjitha etapave të letërsisë, si asaj të botërores, moderne, shqipe, autoreve të rinjë, pëse të mos lexojmë edhe një autor të rinjë atje në klasë 7-8, pëse? Sepse ne mësojmë nga krijusi i ri, sepse askush më shumë, ku jemi të shqipe asanode, askush më shumë se shkrimtarët nuk e pasurën gjuhën, dhe detyra e gjuhëtarëve nuk është pasurimi gjuhës. Detyra gjuhëtarëve është t'i gjejmë të meta dhe t'a përparojmë gjuhën, por gjuhën e pasurojnë shkrimtarët me fjalët e tyre. Të zemë një shkrimtar yni ka futur në fjalorin tonë një fjalë si trup ndryshkër, dhe e ka lidhur këtë me trenin në kohën e luftës, dhe është shumë fjalë e mirë, fjalë shqipe. Ok, kur jemi të fjallët, në fakt, në regullë, ashtë ta me thonë se jam para profesorit, kur jemi të fjallët shqipe, profesor, sa i kemi zëvëncu në fjallët shqipe për të pasur një shqipe më standarde, në fakt, për e them kështu kushtimisht, me fjallët e huja. Kemi edhe në shkolla, edhe në institucionet të ndryshme që janë shumë të rëndësishme, në fakt, ka shumë fjallët shqipe që i lajmë me pushu, po i përdorim disa fjallë tjera. Po, ajo që unë mendoj lidhur me këtë qështi është, dhe u them zënzve çdo ditë, është që fjallën shqipe, nëse nuk mund të zëvendësoni me fjallët, mund të zëvendësoni me fjallët të huaja, mëse përdorni të huajen, po të parën zgjidhni fjallën shqipe, kur kemi gjegjesën në shqipe. Po për fjallët të cilat nuk i kemi në shqipe, sepse shqipja është një gjuhë relativisht e varfër, ka një fjallor për 48.000 fjallësh, është shumë e pasur, por fjallën ka shumë pak, 10% dhe tyre më ndej është latin, dhe të më thonë që i egzistojnë e fjallorë, por që nuk përdurën kur. Dhe unë u sugjerojnë nxënësve që të përdurin fjallë shqipe në vend të atyre
angleze, sidomos sepse ndikimi i anglisht është shumë i madh, nuk po mund të përballoj as gjermanisht, as një gjuhë shumë e përparueshme, sepse dihet që fjalori i Oxfordit e ka kaluar 1 milionshin, por nuk as pak nuk mund të përballoj as shqipja, por fjalët që i kemi gjegjes në shqipe të mos i marrim të huaj. Taza me kemi fjalën e përdorin nxënësit shumë shpesh influencaj në vend të fjalës ndikaj ose ndikem. Dhe pse ta marrim atë, por këto gjëra dhe jo vetëm nga nxënësit, por në gjithë shoqërinë në përgjithësi bëhen për po mendoj se bëhen për disa arsye, duke dashur që të ngritemi të tjerët me një gjuhë pak më specifike, gjëja që unë një gjuhën angleze, ndërsa Nora në këtë rast nuk e një, unë treguhem pak më i lartë, pak më i ngritur, që po përdori disa terme të cilat ti në këtë rast një nivel pak më të lartë. Në fakt, nuk është një gjë e tillë. Më i ngritur bësh kur përdor gjuhën tënde, kur përdor fjalët e tua, kur i ke, po për fjalët të cilat nuk i ke, ne nuk kemi çare pa i marrë, ta zemë kemi fjallën telefon, kemi fjallën kompjuter, televizorët e tjerë, nuk kemi çare pa i marrë. Radio, cila është fjallën ta marrë. Po, sakt, do të thonë, ne nuk kemi çare pa i marrë këtë fjallë. Na imponohet, sepse Shqipja është e varfër, po për fjallët që i kemi në gjuhën tonë, të mos i përdorim fjallët e huaja. Ma dje ajo që unë mendoj, dhe që është detyre gjuhëtarëve, është që fjallët e cilat janë në fjallorë, por që nuk përdorën, të japë një kuptim të ri fjallëve, të fusin prapë në përdorim. Ta zemë e kemi, jemi në kohën e internetet dhe shumë shpesh në bjetë të përdorim fjallën link, gjuhës angleze, dhe ta shumë e mirë është fjalla vegz, një fjallë shumë e vjetër e gjuhës shqipe. Për më tonë, profesori rekomendojnë që vend fjallës link, që ne kemi standard të përdorët fjalla vegz. Po, dhe me thoni, fjale vjetër e Shqipës, që nuk përdoret, më që ka dalë jashtë përdorimit, pse mos t'i japim një kuptim të ri, dhe ta rikthejmë në përdorim në vend të fjales angleze link. A zëvendëson komplet, ndoshta nuk e zëvendëson komplet. Duhet ku me omësun fakt, po e kemi fjale në Shqipë. Por e kemi fjale në Shqipë. Dhe njëjtë të kemi edhe me fjalet sinonimike të zemë mengjese, sabaj, kështu me radhë, ndonë se ato nuk janë tërsirë sinonimet pljota, por të mundohemi që fjalet gjegjese, fjalet që i kemi në Shqipe, të i përdorim, ndërsa fjalet të cilat në imponohen, për t'i marrë, nuk kemi qare pa i marrë. Në fakt është ku e globalizmet në përgjithësi, edhe këtë pjesë hynë edhe disa fjalë që i kemi me pa tjetër t'i përdorim, nëse plasim shtu kushtimesh. Po, profesor, në mesin e shumë të rinjë, fakt, po tuaj se gjithë të rinjë, edhe në rjetët sociale, si në Instagram ose në Facebook, kur postojnë fotografi, thanje të ndryshme anglisht. Kemi edhe shumë thanje të ndryshme në gjuhën shqipe, po nuk i përdorim për t'i shkruar. Në mesin e tyre kam qenë edhe unë vite ma herët, besoj që edhe ju gjatë kohës kur keni qenë nxënës. Por, qëfar të bëjmë që nxënësit tanë, fëmijët tanë t'i orientojmë ka gjuhën shqipe, që edhe kur të postojnë shqep, sepse të ke fundit të gjithë rrethi jonë është shqiptar. Nuk ka që kemi meq nga Amerika ose nga bota ka të shumë, sa që të komunikojmë gjithë dit ose të letëzojmë postime ndryshme gjithë dit në gjuhët e huaja. Po, ajo që thash qysh fillim, tash kjo është shumë e sakt që po jep shembujti të rrjeteve sociale, sidomos në Facebook, është pra një ngritje akademike, nëse mund të gjithë, është kashit të tjerëve, që gjojës i në jemi shumë të ngritur se të tjerët, por në fakt eliminimi apo menjanimi i gjuhës tënde nuk të bënë më të ngritur kashit të tjerëve. Përdorimi i fjalëve shqip të bënë shumë të ngritur se në kur e arrim një moshë, në fakt, sepse kur jemi në moshën 15-16 vjeç, neve na duket që është pak më ndryshe, po flasim për adoleshencën. Po, edhe Shqipja ka ato degë të saj të cilat njihen në bazë të moshës që kanë. Ta zëmë, ne gjithmonë po flasim për domene publike, domene të cilat janë të domosdoshme për të përdorur gjuhën standarde, nërsa jashtë këtyre domeneve që falësit janë të lirë që të komunikojnë në qëfar do gjuhën, në qëfar do slengu, në qëfar do sociolektu, në formë. Po, në fakt, profesor, në falë që ndërprej, ne edhe kur kemi ndo një aktivitet të ndryshon, jemi të prirur ma shumë të shkrujmë anglesht, bojmë hashtag prapë, thurje është anglesht, edhe shumë gjana tjera, po flasim edhe për personat rritur që jemi të prirur të shkojmë ka gjua tjetër. Po, dhe ma dje e që me pëngën mëse shumë të jashtë kësaj, është që njerëzit që kanë të lashe me drejshkrim dhe që i
me pengojnë shumë njerëzit me nivel të lartë, arsimimi. Kemi pa që jemi je revoltuar në këtë pjesë, në kur, fakt. Kur në fakt arrinë që të bëhet një arkitekt shumë i suksesshëm, të bëhet një doktor shumë i suksesshëm, të bëhet një ekonomist shumë i suksesshëm, por të mos e zotrej gjuhën e ti. Dhe, si që thot një shkrimtar i vjetër, sa e zëshme, sa e fështirë gjuha shqipe, për një njeri i cili diplomon me 10.0 të zanë arkitekturë. Dhe kjo nuk është as pak e mirë, nuk është që ati heken meritat për fushën e ti, por gjuhën, të pak të në gjuhën, të cilën ke mësuar, të pak të në të dim, dhe një fa shkollë, dhe viteve të fundit, disa vite më parë, ka qenë që shkolla gjuhë është Shqipe, në fakt është bërë dhe gjusi obligative, lënd obligative në për universitetet të unë, dhe kjo ka qenë fakt një fyrje për studentët. Sepse ajo që duhet bëjmë ne që në fillim është përcaktimi i sakt në fillore dhe në të mes. Ma dje, unë janë 4-5 ministra resht, të cilëve unë nuk kam shkruar letër publike që të ndajnë gjuhën dhe letërsi në shkolla fillore dhe të mes. Në dhe ju vetë mund, por dhe profesor të shquar, akademik të shquar të Kosovës dhe të Shqipërisë. Njërë që letërsia dhe shkenca nuk janë domenet të njëjta, nuk janë të natyrës e njëjtë. Ndonë sa të mësuen bashkë dhe gëshëtuen dhe kanë lidhe më së shumëti, por nuk janë materjet e njëjta. Dhe pra ndaj, kemi sugjeruar që të ndohen dhe të mësohen lërshëm, të mësohen të ndaraz. Sepse dhe do të keshën punësimin e dy njerëzve, një profesor të letërsis dhe një profesor të gjuhës, por edhe në zënësit do t'i përvecëni këtu dyja shumë mirë. Kishte kohë që edhe nxënësit të fokusohen më shumë. Një orë të fokusohen në letërsi, një orë mësimet e gramatikës. Po, sepse pastaj edhe plan programit që bën Ministria e Arsimit, detyrohet që në shkolla fillore të paktën të bëjë një balancim 50-50 letërsi gjuhë, ndërsa në shkollat e mesme 80% letërsive të 20% gjuhë, dhe kjo është shumë pak. Dhe nxënësit pastaj e kryen klasën e 12, bëhen maturant, shkojnë në universitete, regjistrojnë ma dhe gjuhën dhe kanë të lashe në përshkimi. Nëse këtë jemi në kumë kur ju këni qenë në zënës dhe bëjmë një krahasim. Dhe për mesin një ore mësimore tani dhe një ore mësimore gjatë kohës kur këni qenë ju në zënës, po flasë gjithmonë për gjuhën Shqipe, qëfar ka ndryshuar dhe qëfar jemi më mirë në krahasim me të kaluarë? Apo jemi më keqë? Ajo që mendoj unë është lidhur me, sidomos me mësimdhënien, është një problem shumë i madh këtu, sepse viteve të fundit janë bërë eksperimentet që janë bërë më së shumti në Kosovë, janë bërë në fushën e arsimit. Në fakt, më duket që jemi gjenerata eksperimentave sa i përket arsimit. Sakt. Dhe eksperimentet më së shumti që janë bërë në fushën e arsimit, sidomos me kurrikulat, me trajnimin e mësuesve e kështu me radhë. Dhe cili ka qenë rezultati i gjithë këtyre eksperimenteve? I barabartë me zero. Ose shumë pak i efekt shumë. Sepse këto eksperimente kanë ndikuar, mësë shumë të kanë ndikuar në të nxënësit, sepse këtën mësë mirën e kanë të reguar rezultatë të PISA 2015. Por, ajo që dim dhe është më rëndësishme, është në kohën kur kemi qenë në nxënës, mësuesi ka qenë në qendër, ndërsa nxënësit kanë qenë në nënhije. Është formë e mësë mëdhenja tradicionale, ndërsa tash në vitin 2021 tutje mendohet që nxënësit ta qesin në qendër, ndërsa mësuesit jetë një lloj menaxhiri, një lloj mbikëqyrës i mirë, po një gjë është e keqkuptueshme këtu, sepse sa më shumë që po tentojnë që të bëjnë teknika e metoda, po harrojnë vetëm një gjë, po dalin kuadrat të dëbë dhe po harrojnë që mësuesit duhet me ditë profesionalisht. Nuk me duhen mua teknikat e metodat kur nuk e di lëndën time. Dhe kjo prandaj e sjell rezultatin zero. Më thonë që çka sillet rreth mësimdhënësit profesionalizmit. Baza kryesore, siç është në familje, fakt familja, prindërit, edhe në shkollë baza kryesore është mësimdhënësi. Po, nëse kemi një rezultat të dobët, jo gjithmonë i ka fajet nxënësi. Ajo që u them unë nxënësve qysh në fillim të vitit është sukseset e juaja janë sukseset e mija, dështimet eventualisht të juaja janë dështimet e mija, do të thotë përgjësit, sepse ne zakonisht metojmë dhe kemi qejf që vetëm kur një nxënës kur sukseset e mija, o, kjo është nxënësi imi, ka qenë nxënësi imi, ndërsa kur dështon eventualisht ka qenë punë e ti, nuk kam suar. Në fakt, ne duhet jemi në këto dy anëshën, edhe dështimin, edhe suksesin të atribojmë vetës.
Kurse nëse dalim e njerë të kënjë gjenerat tjetër, me njerë pas shkollës mesme, gjithmonë a duhet kemi një CV. Të me dhanë që na duhet për të aplikuar në një punë, që atë në ndimojnë edhe gjatë studimeve. Sa dim të shkruajmë CV? Jemi bërë shumë shpesh në fakt pikë diskutimin sa i përket kësaj pjese. Po ndoshta edhe punëdhënësit, kur e lexojnë CV, nuk është që i vrejnë shumë të kapime. Po, madje nëse CV-ja, ose CV-ja në anglisht, ose si shtuhet në Shqipën në standarde, janë shumë të mirë, janë shumë profesional, por nuk dinë të tregojnë ato që i dinë. Dhe në fakt, CV-n nuk i dinë renditin apo substraktin të cilën si duhet të fillohet dhe si duhet të shkruhet një formular i tillë, nëse mund ta quaj kështu, dhe pa dyshim do të mund të ndikon edhe në punësimin e tij eventualisht. Nëse punëdhënësi në fakt është i mirë, i merr parasysh, por ne dimë se ku jetojmë dhe në çfarë sistemi jetojmë dhe sa shumë shpesh as nuk hapen ato imela kështu që sa shikojnë, sa vlerësojnë CV-t e tilla. Por, ka diçka në shkollë që mësohet në këtë pjesë? Po, e kemi në fakt me klasët e 12-ta, ja kushtojmë një orë të veçantë kësaj çështjeje dhe i mësojmë nxënësit që posa të përfundojnë maturën, të bëhen maturantë dhe të bëhen studentë të arshëm dhe pastaj edhe profesionistë të arshëm, që të dinë disa shtylla se si duhet shkruhet një formular i tillë dhe si duhet plotësohet dhe çka duhet nxjerr aty, sepse ka pas rast kur vetëm emrin e ka shkruar, mungon edukimi, mungojnë aftësitë e tij profesionale, mungon letra motivuese të tjera, sepse dhe letra motivuese brenda është shumë e rëndësishme se sa je në gjendje ti me u motivu për punë dhe me atë motivimin tënd me shprehje të shikimit tek të tjerët. Instituti Albanologjik i Kosovës fakt është në procesin e hartimit të një fjalori të madh. Po thonë që po përfundon rreth vitit 2022 ose 2023. Sa do të na ndihmon të kjo, sepse është një fjalori më i madh i gjuhës shqipe deri tani. Po, sa do të na ndihmon të kjo edhe në shkollat e mesme, po edhe në shkollat fillore. Po, unë në fillim thash që gjuha shqipe sillet 48.000 fjalë deri në 50.000 fjalë, megjithëse nuk është, po ta zëm që është. 10% prej tyre janë që janë latente, që janë fjalore, po që nuk përdoren fare. Ndërsa shqipe si mungon një fjalori tipi të madh, siç është ky i cili pritet të bëhet në vitin 2022-2023 në bashkëpunim mes Akademisë së Shkencave të Shqipërisë, Institutit Albanologjik të Kosovës dhe disa profesorëve. Dhe kjo është një ndihmë shumë e madhe. Ajo që mendojmë ne dhe po besojmë në bazë të kuadrave të cilat janë zgjedhur që ta punojnë këtë fjalor, mendoj që do të jetë një prurje rrezikonisht e mirë, një prurje rrezikonisht e madhe, sepse mendoj që ju janë caktuar edhe njerëzve kompetentë se me çfarë do të merren. Ta zem dikush që jeton afër Bregdetit, do të merret me të gjitha llojet e peshqeve dhe kush më mirë se sa ai i njeh të gjitha llojet e peshqeve dhe ta zem si shembull i thjesht dhe atë ose zdruktari, kush më mirë se ai i din të gjitha llojet e drunjeve që duhet përdoren dhe në këtë formë ky fjalori tipit të madh do të jetë një ndihmës shumë e madhe për gjuhësinë shqiptare. Do të jetë ndihmës shumë e madhe dhe për gjithë ata nxënës të cilët në fakt kanë probleme për momentin. Kritë në fond nëse nuk kemi arru diçka sa i përket Shqipës standarde, dhe pëse është një temë shumë e gjerë fakte dhe i prej të gjitha institucionet, por qëfar duhet ketë një nxënës që të meritoj një notë të lartë në gjuhën Shqipe në ditët e sotit? Si pas profesorit dhe si pas metodës profesorit që qeni ju në këtë rast? Po, ajo që duhet dim, ne së pari është që nxënësi duhet, sepse që është fillim, ne vendosim kriteret të suksesit, të rezultatet të nxënësve dhe se qëfar do të mund të nxënësit gjatë një viti shkollore. Ajo që është rëndësish me tash e mira e eksperimentit e cilët e quajtë më herët është vlerësimi i vazhdueshëm i nxënësve dhe cilën ti... A duhet, më falë profesor që ndërprej, duhet vlerësohet nxënësi në një lënd apo në bazë dhe të lëndëve tjera? Sepse kemi këtë problem të nxënësit, edhe është një stres i madh për nxënësit. Mundet me qenë shumë i mirë në një lënd tjetër, kemi pas edhe përvojat ndryshme, edhe personale, kur vetëm ose nxënësi ka thonë që ti je shumë i mirë, po për shkak të këtyre notave tjera, nuk ka efekt kjo nota jam. Kjo në fakt ka qenë një problem shumë i madh që në kohën kur kemi qenë në nxënës.
po besoj që është pak i zbjerur, por jo, sepse është ndikimi shumë i madh. Ta zem Nora jep gjuhën angleze, ka vendosur një 5 aty, dhe tonë është një 3, do të ndikoj pak se çfarë, ndoshta unë nuk e kam vlerësuar mirë, nuk kam marrë më të mirë në tjo se kundërta, por ajo që është e mirë është që se cilim simitanës duhet të ketë ditarit e ti personal, që për çdo orë ta vlerësoj se cilin nxënës një nga një, duke filluar nga angazhimin klasë, nga detyrat, ta zëm në gjusi, nga esejet, nga testet e vazhdueshme, nga veprat e lexuara, dhe nuk ka nevojë që ti shikoj rubrikat e tjera se çfarë kanë bërë mësimdhënësit e tjerë, por vetëm në bazë të ditarit të tij personal, duke përcjell në çdo hap do ta vendos lutën që meriton. Si përfundim, a janë të mjaftueshëm 40 minuta për të marrë me secilin nxënës? Mendoj që po, 20 dhe 25 minuta janë të mjaftueshëm nëse planifikimi i orës është i mirë. Nëse planifikimi i orës nuk është i mirë, nuk është kashi njësisë mësimore, sepse mësimdhënësit tanë kanë përshtypje që nga njëherë dhe teknikat e kohës e sodit nuk ja përshtatin njësisë mësimore, sepse jo çdo njësi mësimore mund t'i përshtatet një teknike caktuar, dhe duhet zgjedhur tekniken që i përshtatet njësisë mësimore në kashin nxënëse. Dhe një orë dështën, është të konsiderohet të dështuar, kur nuk ka një teknik të përshtatur kashi njësisë mësimore që e shpjegon, dhe kashi nivelit të nxënësve, sepse ta zënë për çdo lëndë që kemi, ne për çdo njësi mësimore që kemi, duhet ditë dhe nivelin e nxënësve, një që të mos i mësojmë gjëra që më të vogla, por të mos i ngarkojmë mës me gjëra që janë shumë të thella. Dhe mendoj që 45 minuta janë të mjaftueshëm për të marrë me secilin nxënës. Profesor, ka diçka që duhet në cek, është e nevojshme, në fakt unë kam harru? Ajo që kisha dashur cek është që nxënësit tanë, por edhe kashi e gjithë shoqëria, nuk duhet të kenë frikë nga shqipja standarde. Nuk duhet të friksohen nga shqipja standarde. Edhe nëse jemi para kamerës ose diçka që janë nxënës po flasë dhe janë të ftuar për me bisedu rreth një çështje, ajo që ka është frika kryesore është si po flasim. Edhe aty humb gjithë ajo çfarë është projektuar në kokën e një fëmije për të paraqitur në një ndoshta edhe para publikut, ndoshta edhe para një organizimi të tërë. Po, ajo pra që po them unë është që të mos kenë frikë nga shqipja standarde dhe ta përdorin lehtësisht siç është në formën dialektore, vetëm t'ia përshtatin formën standarde. Ta zëm shumë shpesh nga ne i dëgjojmë duke thënë sipas mendimit tim personal, dhe kjo është, domethënë kjo është tautologji, është e tepërt, nuk ka nevojë personale dhe timi nuk ka nevojë, ose në një rast voglush i vogël. Nuk ka nevojë të përdoret se voglusha është i vogël. Nëse i ilustrojmë kështu shumë. Unë ju marr shembuj të tillë, madje edhe çesh arak nxënësve të mi, mënyrë që përmes këtyre të kuptojnë që duhet eliminuar këto gjëra të tepërta tautologji të tilla. Shumë mirë, domethënë këto shembuj janë tamam ajo që na duhet. Ky çe veç një shembull i thjesht i shprehjes së gjuhës, sepse ne kemi edhe shumë shembuj të tjerë, madje kemi edhe në rrjetet tona sociale ku komunikojmë, kemi në vend të shprehjes u presh në paqe, ne i themi u presh, do të thonë në vend të prehjes i dëshirojmë ferrin. Po, në fakt kjo është shumë interesant, unë e shoh këtë pjesë edhe të shumë personalitete. Ndoshta vetëm një ngushëllim do të ishte. Duke dashur ta ngushëllojmë, nuk po e ngushëllojmë në fakt. Në fakt është ajo, po personi i cili po përjeton këtë dhimbje në fakt nuk i vren këto gjëra, apo nëse jo, janë absolutisht nëse jo. Janë në përgjithësi profesorët e gjuhës shqipe dhe shohin këto, i bën që ne jemi kjo skandal në këtë pjesë. Po shumë madje, por po besoj që gjitha me lexim dhe vetëm me lexim këto gjëra eliminohen pa problem. Po shumë që të eliminohen, ne kemi ka vetëm një pjesë, domethënë kemi pa ka vetëm pjesën e shkollës, por do doja shumë që edhe shumë institucione tjera të diskutojmë bashkë. Keni qenë shumë kritik edhe në pjesën e fushatës. Po, madje gjuha e fushatës, siç e dimni, është në shpërputhje plot me realitetin që jetojmë, sepse ata larg gjuhës premtojnë gjëra të mëdha, ndoshta realizojnë shumë stratosferike shumë pak. Mirë, po ka shi gjuhës, ata përdorin termet të këqija, madje edhe për të dëgjuar në televizor, një nga ata ka qenë viru kur po ndërtoi koalicioni vetëvendosje LDK në vend që ta thoshte, do të thonë, ajë citan të virusi i shpresë, do të thonë, dy terme të cilat nuk shkojnë bashkë. Dhe ki edhe plot shkarjet e tila të nxënësve të cilat, të deputetve të cilat do duhej që të ishin për gjuhën e tyre shembull të tjerët. Kemi edhe shumë kandidat që kanë qenë për asamble komunale, në fakt që kanë bërë këtë gabim, shumë shpesh.
edhe në për intervista të ndryshme, po edhe në paraqitjet e tyre në rrjetet sociale ka qenë kjo problematike. Ndoshta kështu kushtimisht këtyre, megjithëse nuk ju falë, ndoshta edhe ju falë sepse duke dashur votën po harroj gjuhën. Është e vërtetë. Në fakt, çorinia jone ende është në një eksperiment në fushën e arsimit, uroj shumë të përfundoj kjo. Profesor, uroj shumë që t'ju kem studio përsëri edhe për çështje të tjera. Faleminderit shumë edhe një herë për interesimin, kujdesin dhe gjithçka që televizioni juaj i kushton gjuhës. Faleminderit juve për gatishmërinë. Faleminderit. Me që të jemi të dashur, si që patë në studion e pasdites, patëm profesorin e gjuhës Shqipe, zotrin Qëndre Morina, ku diskutuam për përdorimin e Shqipe standarde në shkolla tonë. Kështu që uroj që edhe kjo problem të shkon edhe të zbehet dita ditës. Ta shmën të të kalojnë tek pyetjet me qytetarët. Kësa i here, e kemi Ema Fejzën, e që në qytetin e Ferizajt ka përgjedhur një pyetje mjaft interesante, ku ka të bëj që përmes kamerës së DTV-s, qytetarët të ftojnë një person publikisht për një takim në një kafe. Ju ftoj të ndjekim këtë material dhe këtë